të përsekutuar nga të gjitha sistemet. Banorët e fshatit brit në zonën e Nikaj Merturit të Tropojës, më në fund kanë arsye të gëzojnë. Rruga vetëm 5 kilometra e shkatëruar ka nisur të riparohet. Kilometri i parë ka përfunduar dhe përpunohet me intensitet dhe që pjesa tjetër të përfundoj deri në fund të vitit. Ky fshat do vazhdoj jetë normalisht me rrugë automobilistike, me energji elektrike, do jetë më afër shërbimeve të komunitetit. Si me rrugë, si me shërbime shëndetësore, elektrike e të tjerë. Më mirë si s'ka si me konë se me në rruga makinë, se me kanë më buët gjitha gjonat. Dhe përpate bëgjet, përpate lek, se transport me kohëllon mas për gjitha gjonë. 100 banorë që kanë betur në këtë fshat, prej 2 vitesh, nuk kanë as energji elektrike. Bashkë me rrugën e makinës, do ju sjellim edhe infrastrukturën e re të energjisë elektrike, do ju sjellim transformatorin, pasi ky fshat prej 2 vitesh, transformatori i këtij fshati faktikisht është i djegur dhe për arsye të mungesës së transportit nuk është bërë mundur transporti i tij për të ardhur në vend apo të vjetit për të demontuar. Fshatin ton sapo jashtë edhe elektrifikimi i dritave në 67. Kjo zonë është një perlë turistike dhe një nga rrugët që të çon nga Bishkët e Tropojës drejt atyre të Shkodrës.